asgjë tjetër, duan të marrin dhe të vetmin institucion që e kanë patur me një ujdi me opozitën, para 5 vitësh apo kur kanë patur. Duan ta marrin, le ta marrin, ne s'kemi asnjë. Domethënë, ky është Edi Rama i pangopur, do të ketë çdo pushtet në duart e tij. Por të jeti sigurt se s'do na imponoj kur të votojmë kandidat që nuk meritojnë. Në fakt, për një sjarim për avokatin e popullit, zoti Balla ka deklaruar se propozimi do të jetë për një avokat të ri populli nga shoqëria civile, pra jo politik. Pra le ta themi një avokat të pavarur populli. Ne kemi një avokat të ri të popullit nga shoqëria civile. Besim Rëgjoni është kryetar i Unionit të përndjekurve politik. Kandidatura e tij, në rast se rikthehej tek seancat e parlamentit të shkuar, erdhi në votim në parlament. Niko Peleshi, që Zoti i ka dhënë mbiemrin që meriton, po, çfarë them unë për te? Edhe duhet një gjë çka vjen prej Zotit mirë se ardh, duhet të thë. Tha, ta diskutojmë pak, tha. Mos ta votojmë, ta diskutojmë pak. Dakor, i thamë ne, të diskutojmë. Dhe çfarë bën? As që u diskutua dhe i thamë ne, që vetëm këte kemi kandidat ne, këte prandaj hidhen votim. Nuk e hodhen votim. Kështu që në ligjin e parlamentit, Zotin Rëgjoni duhet të hidhet në votim në seancë parlamentare. E pranojnë se pranojnë, atë unë nuk mund të them, por në votim duhet të hidhet në votim. Donë të marrin dhe atë avokatin të marrin, s'kemi kundërshtim. Por rregulli ka qenë gjithnjë që është propozimi i opozitës. Dhe opozita ka disa. Ka propozuar atë shoqëri civile, ajo është kryetari një shoqate, apo jo. Njëri me një eksperiencë, njëri që e ka në çështjet drejtave të njeriut, e ka në gen, e ka në gjak. Ose fjala për këtë. Po ata s'duan. Ose qoftë se duan, ja ku është kandidatura.